të vi me recetën tjetër, pa tjetër që është ashurja. Ashurja që ka këtë 12 për bërësit, në mos 12, 11, në mos njëri tjetëri melkën do t'a marë. Kam arat. Kute ka arat? Te krushi thatë kam vendosur fisht, pra ka rushi dhe fisht e thatë. Pa tjetër që kam nisështen. Nisështen gjithmonë shërben për trashjen më të tepërt të ashurës. Kam sheqerin, kam kanelën, kanel shkop dhe kanel pluhur. Pa tjetër kanelën e kemi nga lëvorja e drurit. Kam shegën, si kurse dhe karafil. Nëse ju nuk keni bajame, lajthi, o njërën o tjetërën të 12 a duhen, për dhe nëse nuk keni një në shpi, nuk është shudia sepse festat është në shpituaja. Këtu në ka vendosur të zihet avash, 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 avash gruri, e keni parasyshu si puna e fasules. I merni dhe një gjithë natën, e shplani, dhe ja ku keni këtë rezultat. Dhe fillon e zihen avash. Të zirja, fillon edhe bëhet kjo masa, pak sa si gelatinoze. Këtu, unë do të shtoj. Masën e sheqerit. Do të shtoj. Avash, avash të gjithë përbërësit. Pra kam shkopin e kanelës, si kur se dua edhe pak pluhur kanele, pak o sfare, pak o sfare, ja, një qik. Ja. Sepse merë dhe atë njërën e bukur, ju e di në shumë shumë mirë. Ka disa që ishte në vanilja. Ka mënyrat të ndryshme, ka mënyrat të ndryshme, ka. Unë do të shtoj, rushin, e thatë, si kur se dhe, fisht që i kam lënë në ujë, pa tjetër që fisht duhet të lidhje në ujë, edhe më pas ne i presim në copëzat të vogla. Do të shtoj. Frutat të thata, si kurse, edhe 2 gosht, ose 3 gosht, karafili. E largoj. Bëj, sërish një përzjerje. Le të marë pak uj, që të tres, një sështen. Dhe mbetemi. E bëjmë tretjen mirë. Largoj për bërësit këtu. Marë një thik që më duhet që të bëj pak coptimin e arave. Op, i pres, ja. Gjithmon, nga mesi fundi i thikës, ju ndimon më mirë për të prerë. Nuk dua që ti grifare, sepse i kisha kaluar në grirëse, por unë të ndje shien e arës. Lë disa për dekor, dhe pjesën tjetër, e vendosë. I til qoft viti, i ëmbël dhe i begat. Si ngjyrë fort, nuk po më pëlqen. Atere, tentoj sërish t'i vendos kanel. Pra, u dashka e gjithë masa, prandaj dhe masat që janë në grafik lexohen. Për këtë arsye, edhe merë këtë ngjyrën me ngjyrën e tokës të pranverë. Ashurja dhe përbërësit, i thash 12, po në qofë se mirë ashtë 12, po në qofë se kemi 11, 11 s'kemi shabëm, edhe vetë një është vetë fryma e shenë që mbizotëronë. Pa tjetër, ju shikoni me gramatura, unë thëmë se qëfar duhet, sepse më përqenë gjithmonë, nuk e ditë, pas ka duhet të dëgjoj zërin tim, sep
se është edhe fest, jam edhe gjysëm bektashiane dhe mra duhet gruri pa tjetër, gruri që është qëndruar në ujë të ftohtë, pa tjetër më duhet kanela, shkop edhe pluhur, më duhet rushi i thatë, më duhet fishte thatë që i vendosni juve në ujë, pa tjetër dhe më pas i prisni, më duhet shega, më duhet ara, duhet sheqeri, duhet një seshteja pa tjetër e pa tjetër, se pa një seshtene nuk kemi ku shkojmë, duhet në gozhët e karafilit, dhe të gjitha këto, pra ju i lezuat edhe unë i thash në mënyrën time, që juve duke i lezuar dhe unë duke i shpjeguar. Pra kemi këtë mas. Kjo mas e til, dhe ne shumë shumirë ne nuk duhet e heqim ujin e grurit, sepse uj grurit e ka të pasë ne kemi shpjar mirë mirë, dhe gjithë natën ka qëndruar në uj, ne atë uj e heqim. Më pas, shtojmë uj dhe e zijem. Avash, avash, nëse ne do të amarem, do të zijem në të nxërit të tjera, në presion, pa tjetër a i lëngë dhe do në dali shumë i hodhë dhe në duhet të atrashe me një seshten. Dhe në një masë më të madhe të një seshtes, pra ndaj ma shtoj kaqë një seshtet, i kam të gjithë përbërësit këtu, të gjithë përbërësit këtu. Sheqerin e reguloni ju në masën sa keni dëshirë. Do të shtoj thjesht, për adet. Për zakon gjysmën e shegës. Ka disa që shumë vanilje, ka plot. Unë do të marë tasin dhe ja ku kemi ashuren, begatia dhe gjithë shka qoftë me ne. Op, disa shek. Ja, u kam dhe disa ara. Dhe, ja ku jemi. E lë këtu, këto arat e tjera. Op, në bojën time dhe ja. Ja ku këthehemi. Sërisht, aman, se vdicja, se po më plasë syri, vdicja. Vërtet një ashure duhur. Dhe shikoni, një ashure mirë, ma të gramatura që thashon, shiko, në pjatë, si ka qëndruar në pjatë, pra ka qëndruar e lëngësh, sepse janë të gjitha gramaturat të duha dhe ne i thamë ato gramaturat që kishim. Më nuk them gramaturat, tani se 4 recetat i mbajmë në gramaturat, do jem super gjeni, edhe kam frika vetja përsa e shtu. Po pa tjetër nuk du të haroni, grurin që keni vendosur në ujë, do të aleni gjithë natën që është i shplarë, dhe do shikoni që masa e grurit do fryhet. Do të azjeni, dhe avash, dhe sa të kryoja të shtresën e saj, si gelatin të holë, që u keni shtuar një sështen. Një sështen, ju do të atresni më vonë, do të atresni me ujë, dhe kërë dhe të shtoni rushin e thatë, me fisht e thatë që ne i kemi prerë dhe i kemi vendosur në ujë që të zbuden, sepse janë të fort, atërë me të gjithë përbërësit e tjerë, kanelën pluhur dhe shkopë, sepse bënë shumë mirë, jep ngjyrën, jep aromën, dhe aroma me koncentruar është gjithmonë tek lëvozhga. Plurin e edhin për të marrë atë aromën tjetër. Shega është ajo gjithmonë, mbavarësia, bukuria, gjithë shka, ne kur themi shek dhe u themi fëmijë dhe gjithë lëha shek, së të bëshe vukur, themi ne. E, letë jeti gjithë këj vit, dhe them dhe njëherë, dhe dyherë, dhe treherë, letë kemi mbarësi në këtë ditë të sotme dhe gjatë gjithë ditëve të vitit. Sa më shumë festa pacim, dhe ne kemi një gjithë më të mirë, që bashkëtesa jonë fetare është në një nivel shumë të lartë, gjithë që shtetet e tira nuk e kanë.